Përshëndetje, jam këtu me zotin Ervin Xhebexhiu, themelues I fabrikës së vajit Xhebexhiu. Shumë kënaqësi që t'ju kemi në këtë intervistë zoti Xhebexhiu. Unë ndodhem në Zgjoke, bashkia Lushe, fshati Zgjoke. Kam një fabrikë vaj për 12 vitësh. Kemi bërë në reklame për ta çuar në jashtë vendit, çojmë Budva, kemi çuar në Kosovë. Edhe në Itali kemi çuar pak. Si jeni zhvilluar gjatë gjithë këtyre viteve? Pra ju keni tokat tuaja në cilat kultivoni ullinë? Kemi në fshatar tonë gjithë, kam në vetë 1500 rrojë ullinë. Çfarë produktesh të tjera keni përveç vajit ullit? Pra kultivoni dhe ullinë për të ngrënë apo keni vetëm vaj në ullirit? Vetëm vaj. Këtu në Shqipëri keni bashkëpunime me supermarkete, me markete, me kompani? Jo, s'kemi, vetëm jashtë. Shqipëri marrin vetëm kështuva individë. Vetëm me të njohur. Individë marrin kujtar. Kam shit në Shkodër shumë. Shkodër kam shit kë një kujtim plaka, kam marrë 20 ton vaj këtu. E kam klient mirë. Pra bashkëpunimet në brenda Shqipërisë janë vetëm me restorantet, me lokalet, dhe me miq të njohur që janë me sasi më të pakta vaji. Nga ky panajër, çfarë përçmërish keni pasur? Jo, jemi të kënaqur në të na komunione kryetaria pak. Ai do të pendret na ka paguajt bashkia. Pra keni ardhur këtu në kuadër të bashkisë. Mirë, unë ju falenderoj shumë dhe shumë suksese në punën tuaj në bashki. Faleminderit.